Në Serbi, situata e jashtëzakonshme është shpallur në mbi 40 komuna për shkak të motit të lig. Rreshtjet e rëmbyeshme të shiut kanë shkaktuar probleme të mëdha. Zjarfikësit dhe ekipet e shpëtimit janë në teren në gjithë vendin, kurse janë evakuar rreth 100 njerëz nga rajonet e goditura nga përmbytjet. Në rajonin e Kralevës është dëmtuar një urë, kurse dëmet të mëdha material janë shkaktuar në rajonin e Çaçakut. Autoritetet serbe thanë se për shkak të dëmtimeve në Novi Pazar, ushtria do të ndërtojë një urë ponotonike. Nivelet e lumeve në zonat të Serbisë qendrore janë rritur maksimalisht, kurse situatë më kritike paraqitet në rajonin e Jagodinës, kurse përmbyqet lëvizin drejt Kurshumlis dhe Prokuples. Meteorologët presin rreshje më intenzive në pjesët qendrore dhe juglindore të Serbisë, kurse bëhet thirrje për kujdes në rrugët e rajoneve të goditura.